Përshëndetje miqë, jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Do të shohim cilat janë ndoshta zhvillimet e orës së fundit në vendet e Balkanit Perëndimor. Shkojmë me News in Brief. Së pari në Kosovë, deputeti Partisë Demokratike, Xhavit Aliti, ka thënë se Milan Radojčić, i cili udhëhoqi grupin terrorist serb në sulmi në Banjs më 24 shtator, përmes një SMS-e, një mesazhi, i cili është siguruar në fakt nga policia e Kosovës, ka kërcënuar me vrasjen e udhëheqësve politik, nëse ati i preket banesa dhe restoranti që posedon në veri të vendit. Sipas Halitit, Membri Krasniqi dhe Lumir Abdiqiku nuk do të duhej të kërkonin mbrojtje të afërt. Ndërkohë Bashkimi Evropian ka ndarë të njëjtin shqetësim lidhur me deklaratat e presidentit të Ukrainës, Volodymyr Zelensky, për një luft apo konflikt të mundshëm në Ballkan që do të vinte sigurisht me frymëzimin e Federatës Ruse dhe të Putin. Bashkimi Evropian ka thënë se Rusia, në fakt Zelensky, ka thënë se Rusia mund të tentoj të nxis konflikte në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Zëdhënësi i BE-s për çështjet e politikës së jashtme dhe të sigurisë Peter Stano, duke ju përgjigjur pyetjes se a e ndan BE-ja shqetësimin e shprehur nga Zelensky se Rusia do të tentoj të provoj konflikte në Ballkanin Perëndimor, ka thënë se Bashkimi Evropian ka thënë për një kohë të gjatë se Rusia po bën përpjekje për të ushtruar ndikim malinj edhe në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ai ka thënë se ky është shqetësim që Bashkimi Evropian e ndan gjithashtu dhe nuk është shqetësim i ri, por që ka qenë prej disa kohësh në fakt. Pajtohemi, ka thënë Stano, me presidentin e Ukrainës dhe e dim që Rusia po bën gjithçka që mundet për të mbjellë pakënaqësi, jo stabilitet politik, ndikim të huaj, manipulim informacioni dhe të tjera. Ndërkohë në Kosovë ka pasur deklarata për zgjedhje, zgjedhje të jashtëzakonshme apo zgjedhje të parakoshme. Në fakt, ka disa kohë që flitet dhe komentohet mundësia që kryeministri Albin Kurti mund ta çojë Kosovën në zgjedhje, ndoshta në një përpjekje për të mos e zbatuar asociacionin e komunave me shumicë serbe. Në fakt, një koment i tillë pra për mundësinë e zgjedhjeve ka ardhur nga ish kryeministri Ramush Haradinaj, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, i cili ka konfirmuar gjithashtu se partia e tij nuk do të bëjë koalicion as me Kurtin dhe as me Vetvendosjen. E ndjekim çfarë ka thënë Haradinaj konkretisht. Menoj që Kurti qeverisjen mandat plot. Sjellja e tij është jo adekuate për qeverisë, pra në njëon atij e pranon parabashkisë ndërkombëtare, zhvendëse në këtë formë që e ka pranu, pa nda me asken. Shiqoni kjo ka pasoja, duke fshirë dokumentin. A hyni në koalicion me Lëvizjen Vetëvendosje? Jo. E keni pas një ofertë? Jo. Do t'i pranonit ofertat? Jo. Nuk e pranonit që t'listim jo. Zotin Kurti? Jo. I veni vit ku që Zotit Kurti? Po. Personalisht ati apo partis? Shqeqari, në procese pazëllore, existon të dore mundësia partneritetet në shpartive, pazëllore, për jo për një qeveri Kurti, Aleancë asë një herës do t'jetë pjesë e saj. Ndërkohë, në fakt, një koment tjetër ka ardhur nga nënkryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lutfi Haziri, i cili ka theksuar se raporti përgatitur nga policia e Kosovës në lidhje me incidentin e Banjskës nuk ka kaluar ose nuk është pranuar në BE për shkak të pjesës politike që është futur në këtë raport, pra jo për shkak të hetimeve profesionale të bëra nga policia e Kosovës. E ndjekim çfarë ka thënë Lutfi Haziri. Me vetë faktin që në raporti jonë është morën, është mund tavolin, po nuk është morë si serios, nuk o trajtu si raport serios, kur është po qka për mbërë. Kështë ka bënë raport tjetër, zotë Jaziri? Raporti si tjilë, nëse e merë e ledzon pjesën e policisë, se shijet në shkrem për mbajtje, aja që përnu ekspertiza, që është morë për i tënë më shumë profesionale. Kërja kanë fut elementet e politikës, por kena pas një rast të artë, me pas nxirë, me pas lonë njerëzve
që e kam bo aksionin me kry hetimet, se njësi tjera që mërët me hetime. Ata me pas bo me mbyllë raportin me hetime, ish pranu, po ashtu si që ish pranu aksioni i sukses. Ska bas nevoj, shumë pak tjerë kam bas nevoj, ndështëta me punu e raportin hetime. Por kjo është një situatë në cilën Kosova e ka pas një mundësi me kapitalizu shumë mirë politikisht, sepse ne ka përmisu imazhin në negociata, ne kena qenë për toke për asajna, një imazh në negociem, në gjithë shka tjetër, është përmisu, kjo e rast e ka përmisu, ka këthy, por prap delirin a kapi, u egzaltum shumë, edhe harrum që mundëm i pejt dilës me 25-in tonën me kapitalizu, me bo ofertë, konkrete, me bo, kjo është e jam e mero se leje, sepse Serbia është kjo. Dhe rikthehemi në studio për të diskutuar të gjitha këto çështje, por edhe më tepër me mentor Nazarkon këtu në studio me mua dhe me Ridvan Berishën, i cili na bashkangjitet nga Prishtina. Përshëndetje mentor, përshëndetje Ridvan, faleminderit shumë që jeni me mua sot. Të ngjatje të Alindo Juve, Nazarkos e shikuesve që na ndjekin. Faleminderit shumë. Atëherë, pyetja ime e parë ka të bëjë në fakt me këtë që po deklarohet dhe po përflitet që një kohë, që ka të bëjë në fakt me mundësinë që Kurti ta çojë Kosovën në zgjedhje për të mos e zbatuar asociacionin me gjithë draftin, me gjithë statutin dhe gjithçka që përmban ai, që si duket është edhe pjesa më e vështirë edhe për atë personalisht. Mentor, do doja të dija së pari nga ty dhe pastaj Ridvan, radha jote, nëse bie dakord ose jo me mentorin, e drejta juaj. Se para gjykohë, ne mund të kemi një ratë mendime për gjithçka. Prandaj po them. Në lidhje me hipotezën e zgjedhjeve të parakohshme, ligjërimi i partive të opozitës kudo në Ballkan, për zgjedhjet e parakohshme është me karakter permanent, përheshëm. Do të thonë që nga momenti kur mbarojnë zgjedhjet e radhës, gjithë ajo logjikë është një situatë specifike në Kosovë. Tani kur shkojmë tek dëshira, tek prirja eventuale e kësaj qeverie, për shkuar zgjedhjet parakohshme, atë jemi në një diskutim tjetër, siç e hapët juve edhe pistën e diskutimit. Unë besoj që kjo qeveri do të dëshironte që të shkonte zgjedhjet parakohshme, por besoj gjithashtu se atë nuk e lënë që të shkojë zgjedhjet parakohshme. Unë nuk shoh asnjë arsye madhore që do t'i bënte bashku dhësit kryesor të Bashkimit Evropian, kancelarin gjerman, presidentin francez, kryeministrin italiane, që të mbledhi bashk kryeministrin e Kosovës dhe presidentin e Serbisë, se sa një urgjencë me karakter kohor që në rastin konkret është realizimi apo fillimi jetësimit të hapa juridike për asociacionin. Është një urgjencë kohore, sepse përndryshe nuk ka asnjë arsye tjetër madhore që ata t'i kushtonin kaq rëndësi Ballkanit. Kështu që në këtë kuptim unë nuk mendoj se ata do të lejojnë që të shkohet në skenarin e zgjedhjeve parakohshme, do të afuset edhe Kosova në hartën e vendeve që në Ballkan, po edhe më gjerë që janë në zgjedhje që do të thotë do të pengonin gjithë ato procese për të cilat ata janë vetë garant nxitës. Dhe që kërkojnë zbatim. Atëherë, Ritvan, a je dakord që nuk do ta lejoj perëndimi ndërkombëtarët kryeministrin Kurti që ta çojë vendin në zgjedhje apo gjithsesi do ta çojë vendin në zgjedhje? Kryeministri Kurti tashmë ka krijuar si më thënë opusin e ti politik vendimarës për para me gjveta ndërkomtarës si një profil politikani pa parashikuoshëm i pa qëndruoshëm politikisht. Të rrjedhimisht, vendimarë kryeministrit Kurti sot diktohet nga sondazhet televizive dhe sondazhet që përfasojnë mbështetje ose munges mbështetje për të. Ta kemi parasysh që Bashkimi Evropian është vitin arshëm në zgjedhje, Serbia po mban zgjedhjet e parakoshme. Po, ti diskutojmë pak më vonë zgjedhjet e Serbisë, Kosovës njërë. Po. Kosova ndodhet në vitin arshëm në vit zgjedhor, edhe pse mandati kryeministrit dhe i kësaj qeverie përfundon linda në shkurt mars vitit tjetër, Kosova praktikisht ndodhet në vit elektoral vitin tjetër. Na kanë mbetur me pak se 2 muaj që të nisë vitit tjetër dhe kryeministri Kurti
duhet ta themi qartë dhe me zëtë plot, pa hamensime. Është zotuar ta pranoj statutin e asociacionit një draft evropian i prezantuar nga Bashkimi Evropian dhe tashmë ky draft dokument i prezantuar ka hyrë në konkluzat e Këshillit Evropian, një prej mekanizmave më të rëndësishëm. Për lloj fjalësh, ministri mund ta përdor këtë në kontekstin e brendshëm politik, ashtu siç mund ta përdor Vučić në zgjedhjet e tij në Serbi, duke i dhënë kaje të një fitorie njëri në një anë dhe tjetri në anën tjetër, por e nësishme që Kosova, në pas të specialistëve të holë, të marrëdhënieve ndërkombëtare, ka pranuar një zgjidhje të prëndshme që qënë ka një pushtet i tret, dhe ky do të ishte problem jashtëzakonshëm në fazën e zbatimit të tij. Kushdo që vje kryeministër, Linda, kushdo që vje kryeministër, duhet ta di që qeveria e Kosovës në krye me zotin Kurti, një politikan kokfort i rrem në opozitë, sot ka pranuar një zgjidhje që realisht e zhbën thuajse 17 shkurtin e vitit 2008, e zhbën vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë dhe çon ka një kompromis i ri definitivisht i dëmshëm, por jo zgjidhje finale. Kjo është një zgjidhje po ashtu e përkohshme, Linda, që nuk meton paqe të qëndrueshme. Kjo zgjidhje që ka pranuar zoti Kurti me ose pa dëshirën e tij në Bruksel përpara zotit Macron, përpara zotit Scholz, përpara zonës Meloni, zotit Lajçak e Borrell, nuk kupton zgjidhje të qëndrueshme për paqe etnike në Kosovë. Përkundrazi, rrezikon seriozisht integrimin e serbëve në kuadrin konstitucional kushtetues. Ka pranuar thjesht një marrëveshje politike që quhet në marrëdhënie ndërkombëtare dhe kushtetut materiale. Zakonisht, kushtetuta ndryshohen Linda nga politikanë, nga kuvendet dhe sistemet tipike qeverisë. Në Kosovë, kushtetuta ka ndryshuar tasëm në rastin kur ajo vendosi të përbërësojnë kuadër të rendit konstitucional kushtetues gjykatën speciale në Hagë, bëri amandamentet e përbërësoj atë dhe kështu është modeli. E kuptoj, që të kemi pak kohë edhe, sepse dua të diskutoj edhe një numër çështjesh të tjera që në fakt përsëri lidhen me zgjedhjet. Zgjedhjet në Serbi, më datë 17 dhjetor, ndërkohë duke që Maqedonia e Veriut po shkon gjithashtu në zgjedhje, Mali i Zi sapo e ka mbyllur, e ka konkluduar, le të themi, procesin zgjedhor pas disa muajsh duke pasur më në fund një qeveri të re me të gjitha problemet që sjell me vete, dhe dua që të ndalemi pak nga pak tek secila. Zgjedhjet e Serbisë, mentor, sepse sigurisht ka ndikime edhe në Kosovë. Fushata atje po bëhet me Kosovën. E filloi Vučići me Kosovën, vazhdon përsëri me Kosovën, është, më thënë, tema qendrore e fushatës. Kush është tradhtar, kush nuk është tradhtar, kush e ka shitur Kosovën, kush nuk e ka shitur Kosovën. I bën mirë apo i bën dëm edhe vetë Serbisë vazhdimi një retorike të tillë. Pra ndërtimi i një skene të brendshme, le të themi politike, përsëri duke u bazuar te Kosova si argument. Po ndoshta kjo është zgjedhur nga ata këshilltarët e Vučićit apo Vučići vet, pra kjo temë si një temë e cila mund ta ruajë atë avantazhin që ka ai në raport me opozitën. Në funksion të kësaj teme ai mund të paraqesë edhe të zezën të bardhë apo të bardhën të zezë, pra ai mund të thotë se unë nuk kam pranuar të firmos, pra mund ta paraqesë këtë mosfirmosjen si një lloj rezistencët të ti ndaj fuqive më të mëdha të Evropës. Ata zbatusit e propagandistik të vetë në teren mund të apareqesim pse jo dhe ata që ndodhin Banjsk si një loj dëshmije që Serbia ka në sirtar plane për, edhe për të aneksuar ushtarakisht Kosovën, por kjo është vetëm ajo që farë thuhet në fushat elektorale. Unë mendoj që vështirësit për Serbin, për Vučićin fillojnë më pasë. Unë besoj që ai e ka pranuar njohjen de facto të Kosovës dhe përpasoj si pas ati sekuencimit të hapave
kur do të bëj Kosova diçka dhe kur do të bëj Serbia, i vjen rada Serbis që pastaj të filloj nga koncesionet cilat parashikojnë për shumë vendosin misioneve respektive në teritorin e njëra tjetrës, njohjen e vullave doganore, e tjera tjera, shenjat të shtetsis. Kështu që Vučićit i duhet zgjedhjet në mënyrë të tjetë që të mbledhi legitimitet. O Serbia pranon letër njoftimat e Kosovës momentosh? Jo, letër njoftime, shenjat e shtetsis, pashaportat edhe tjera. I doshur, thelbi i problemit që ndron tek modaliteti i zgjidhjes si pas planit Franco-German. Po mbyllet apo s'po mbyllet procesi i paqes. Në gjykimin realist, jo populist. Problemi nuk po mbyllet me Serbinë, Nazarko. Problemi po moderohet, po shoqërohet me një zgjidhje të përkohshme që nuk qen ka paqja. Po qen ka një trimrim i serbëve për të ofruar një model zgjidhje që e bën homogen mbikëpamje territoriale, vetmenaqimin e tyre duke u shkëputur nga sistemi konstitucional kushtetues. Nuk është kjo zgjidhje evropiane, Nazarko, nuk është. Një stash fare asnjë gjë që e kundërshton këtë, kështu që domethënë nuk je duke thënë diçka që po më kundërshton mua. Domethënë je duke afirmuar je de facto. Exact. Nuk pa lidhje me njëon de facto. Absolutisht. Le ta shesin de këto dyqanet kineze gjithçka njëherë këto argument, por marveshja e Bruxellit, marveshja e Ohrit, parashikojnë koncesione edhe për Serbinë. Kjo është pak po e sigurt. Kështu që do të thonë, marveshja e Bruxellit dhe Ohrit parashikojnë që Serbia të bëjë koncesione në drejtim të afirmimit ndërkombëtar, integrimit ndërkombëtar të Kosovës. Tani kur shkurtë zgjedhet, kjo është pyetja që mbëri Linda, pse i ka kërkuar Vučić zgjedh, sepse ai i ka kërkuar që të akumuloj energji elektorale në një tjilë që të balafaqohet, është truk i njohur i ti, që me këto sfida që imponon bashkësia ndërkombëtare, të imponohet me rezultatet stabile apo të forta elektorale. Kjo, dhe në këtë pik, është dhe interesi perëndimor që marrëveshjen me Kosovën ta avancoj dikush që ka autoritet elektoral apo ka kontrollon një numër më të madh votë. Kur shkon punat e marrëveshja, ne mund zgjatemi, mund diskutojmë pafund, po vetëm një gjë do të thoja që tingëllon e re edhe në raport me ato që tha Ridvani dhe në raport me ato që thuan rregullisht në Prishtinë. Nuk është problemi tek statuti, sepse ka shumë diskutime në Prishtinë dhe kësaj. Shtet formimi, ajo që po ndodh me statutin, është një sport shumë i rrallë në botë. Shtetet e reja në këto 20 vjet të fundit në Evropë apo në gjithë botën janë me gishta. Që do të thotë, nuk është një temë kaq e thjeshtë për të diskutuar. Unë mendoj që problemi nuk është te statuti, por është te pajtimi apo tek paqja përfundimtare me Serbinë. Nëse ti arrin një marrëveshje totale me Serbinë, atëherë se çfarë kompetencash ka asociacioni është një çështje sekondare. Nëse ti vazhdon të kesh marrëveshje armiqësore, prandaj është marrëveshje përkohshme. Nuk është marrëveshje përfundimtare ndërruar. E drejtë është ajo që thua ti. E drejtë, ajo është vetëm një hap. Ti ke shumë drejt, por doja një paqe të qëndrueshme Nazarko. Vetëm ta përmbyll dy gjëra që dhe këtë nuk e kupton as opozita, prandaj po e potencoj që marrveshja, pajtimi, afrimi me Serbinë, pra ajo marrveshja përfundimtare që thua ti, nën kupton edhe relaksimin e marrëdhënieve midis dy shoqërive përkatëse. Ai proces që nisi Thaçi me Vučićin. Kjo nuk po ndodh. Dy shoqërit, dy kombet, dy popujt janë më larg se sa në 2004 ose 2000, që do thotë marrveshja shumë larg, dhe këtu konvergjojmë të dy. Por statuti në vetveten, nëse interpreton strikt vetëm atë, unë nuk mendoj që është një problem, nuk është shkelje kushtetuese ashtu siç paraqitet. Por si thash, është sporti i ri, ky sporti i shtetformimit dhe prandaj paragjykohet. Por dua të rrim edhe pak, dua të rrim edhe pak në zgjedhjet e Serbisë. Një fjalë që ajo çfarë ka ndodhur, që Albin Kurti ka kthyer marrëdhëniet midis Kosovës dhe Serbisë midis dy popujve, ka kthyer në 2013 apo në 2004 ku serbët nuk ishin pjesë
institucionet Kosovës, dhe përpasoj, çdo lloj përparimi është shumë i vështirë. Kosova është më e dobët se në 2004 apo në 2013, ndërkohë që Serbia është më e fortë se sa, atëherë do thotë që marrëveshja që do të arrihet e përkohshme, domthonë është do jetë më jeni defavorizuar, exact, më defavorizuar për Kosovën. Në fakt, Ridvan, dhe e njëjta pyetje edhe për mentorin këtu në studio që të rrim pak te zgjedhjet e Serbisë sepse kanë rëndësi për Kosovën. A ndryshon diçka, a lehtësohet procesi i dialogut, a lehtësohen marrëdhëniet midis Kosovës dhe Serbisë nëse ka një ndryshim pushteti në Beograd? E thënë më qartë, a ka dikë tjetër nëse Vučić nuk do të ishte më, nëse partia e tij nuk i fiton zgjedhjet? A ka opozita serbe kandidat që në Kosovë për shumë do të shiheshin më me interes si një letemi pala tjetër në tryezën e negociatave? Në këtë kuptim, kanë apo nuk kanë rëndësi zgjedhjet e Serbisë? Ndryshon apo nuk ndryshon diçka në varësi se kush është apo vjen në pushtet në Beograd? Kushdo që vjen në pushtet në Serbi dhe në Kosovë, a gjithë në ndërkomtare të komunitetit euroatlantik, sa i përket projektimit e paqës në Balkanin Perëndimor, konkretisht në rastin e Kosovës dhe Serbisë, druaj se ka fuqim për të ndryshuar. Serbia sot me politike ndodhet në pritjet e rreme të një Rusie të fortë që mund të diktoj rrenin gjeopolitik botror, prandaj pori me një këmp në Rusi dhe me një këmp në Bashkimin Evropian, duke e përdorur afirmitetin që ka me Rusin si kartë influencimi edhe ndaj vendeve të Bashkimit Evropian, për të prolonguar, për të shtyrë çdo raport marrëdhënie me Kosovën që vjen si derivat i së fundi i formuluar me mesazh ultimativ nga ana e Bashkimit Evropian. Ridvan, ndjesë se po ndërpres, domethënë edhe për efekt të kohës. Pyetja është shumë e drejtë për drejtë, do doja një përgjigje koncize të drejtë për drejtë edhe nga ty, edhe nga mentori. Ndikon, nuk ndikon, që ti vëm pika mbi, nuk ndikon. Absolutisht. Dakor. Problemi është që zgjidhja mund të prolongohet për shkak të kësaj Serbie që është edukuar me mendsin që Kosova është djep i tyre. Dhe nuk kemi ende mjedis politik në Serbi që ta pranoj një zgjidhje për paqe të qëndrushme. Në anën tjetër, Kosova ka një politikan në krye që vërbresht është duke e mogjisur opozitën kosovare, cila duket në gjendje reanimacioni në kontekstin e tashëm, duke mos bërë asnjë gjë në raport me opinionin publik dhe duke në mënyrën e tjetër duke ju subordinuar kryeministrit Kurti, po them subordinuar figurativisht. E kuptoj. Ridvan, do doja edhe përgjigjen e mentorit edhe për efekt të kohës. Ndryshon apo jo? Nuk ndryshon, sepse është e sigurt që Vučići sipas sondazh do të fitojë këtë zgjedhje. Unë mendoj që në funksion dialogut është më mirë Vučići se çdo alternativë tjetër, sepse alternativat e tjera kanë qëndrime madje edhe më të ashpra se sa ai. Ndoshta në këto zgjedhje ku ka edhe votime për bashkit në një pjesë tyre, mund të kemi fitore të opozitës të Azën Beograd, po kjo nuk ndryshon asgjë dialogut, i duen njerët cilët marin në kurris detyrimet vështira dhe kanë fuqi elektorale për të realizuar ato. E kuptoj. Një pyetje të fundit kam për të dy dhe do doja vërtet një përgjigje shumë koncize, sepse kam vetëm një minutë e gjysmë ta shfrytëzojmë në maksimum. Maqedonia e Veriut duket që po shkon drejt zgjedhjeve. Duke pasur parasysh situatën në Kosovë, situatën në Serbi, zgjedhjet atje, situatën në të gjithë rajonin. A do thotë kjo që thjesht i shtohet edhe një moment i pasigurisë, sepse nuk e dim se si do të përfundojnë. Thjesht një moment edhe më shumë i pasigurisë. Tashmë Maqedonia është antar i konstituar në Maqedonia Veriut në marrëdhënien ndërkombëtare, është antar i NATO-s, ashtu është edhe Mali i Zi, por së fundi kemi parë një strukturë të etabluar në pushtetin influencën direkte të Serbisë. Situata mund të ndryshojë në çdo moment, është e papranueshme që kryeministri Kurti me shpurën e tij politike, ashtu sikur se Serbia në anën tjetër bën fushat në Maqedoni duke mbështetur se cilin në mënyrën e vetë opozitën në Maqedoni. Kosova tu të shikoj punët e saj dhe të mos përsijet. Kryeministri i jon ka po shkon, po kryon hematome problemesh
krijon hematome problemesh në Shqipëri, krijon hematome problemesh në Maqedoni, në Shqipëri te ju nuk arriti dot lë asnjë shej, por po shihet një uni i kryeministrit i pashpjeguar që të mos si më thon të vetmjaftohet me qeverisën e tij, po të ketë ambicie edhe për kontroll rend. Është qartë. Mentor? Po ajo që duhet shtuar është kjo që në sondazhe ndoshta VMR-ja rezulton që është partia e parë e Maqedonisë, e Slave. Mirë, po në Maqedoni është duke konsumuar diçka që është e pazakont. Nëse në Malë të Zi, Shqipëria dhe Kosova ishin në të njëjtin pozicion, pra që partitë shqiptare nuk duhet merrin pjesë në këtë qeveri, por ato morën pjesë pa e dëgjuar dhe Shqipërinë dhe Kosovën, në Maqedoni po ndodhte kundërta, në qoftë se Shqipëria është duke mbështetur partinë e madhe shqiptare që është BDI-n, Kosova zyrtare, zoti Kurti është duke mbështetur forcimin e opozitës. Forcimin e opozitës. Pra janë në katë të kundërt. Mirë po, me gjithë legitimitetin që ka opozita për të forcuar ato temat që ngre, kauzat që lançon, forcimi e opozitës shqiptare në këtë stad forcon si pasoj VMR-on. Forcimi si pasoj VMR-os me distancë madhe në raport me LSDM në fakt favorizon Serbin. Edhe dopson shqiptare. Që do thot, VMR-oja më e fort është rritje ndikimit të Serbisë në Maqedoni. Që do thot, nga përplasja e Shqipërisë me Kosovën, përfitusi që po pret mbrapa derës është Serbia. Duhet konvergjim një llojësin Maltëzi i Shqipërisë me Kosovën. Ridvan Berisha, mentor Nazarko, faleminderit shumë që ishit me mua sot në Balkan Update. Faleminderit shumë. Miqtë mi, ky është edhe fundi i Balkan Update. Ne do të shihemi përsëri bashkë nesër në Balkan, ndërkohë vazhdoni të qëndroni me ABC News.